Tashmë do të ndalemi në një tjetër moment, po kaq të rëndësishëm për gjithë qytetarët shqiptar. Fakti reflektohet ndonjëherë moti edhe këtu në studio, pavarësisht se Flori është ende pak me leje urdhëro. Era fryn e mesme nga Verilindja. Si ishte kjo metoda? Era me kështu, me të lëpirgisht. Kështu u shifte moti dikur më ditë. Me të lëpirgisht. Kam mbaruar, po, kam mbaruar ajo kohë, tashmë matet me kështu me aparaturat sofistikuara me satelite. Të lutem mos na çudit tani. Po. Po se do çuditesh edhe Besa ja, Sherollarin. Ta pyete. Besa, mirëmëngjes. Mirëmëngjes nga Shërbimi Meteorologjik Ushtarak. Tani, një detaj përpara se të na japësh informacionet si do jenë temperaturat sot. Ky gjesi që bëri Flori, vërtet ka ekzistuar apo është legjendë urbane, se po na çudit ky? Edhe një herë sepse nuk arrita dot sa dëgjoja? Gjesti që sapo bëri Flori tani në studio ka ekzistuar apo është në kuadër të si një legjende urbane? Besa që frynte erë nga veri perëndimi. A ishte kjo me gishtin që ngrihej gishtin në ajër pasi e kishe pasi e kishe bekuar. Jo, janë legjenda. Da, janë legjenda. E, sa të rosh do mësosh, mos na dekonspiro tani. Do t'a gjej, të dokumentuar dhe do t'a tregoj. Okej, mirë. Mirë, atëre Besa, si do jemi sot me temperaturat? Atëherë, vënd ynë, ditën e sotme do të jetë në ndikim të masave ajrore të shëndrueshme, por më të lagështa, të cilat do të sillin mot kryesisht të kthjellët dhe vranësira, të cilat hera herës pritet të jenë deri të dhëndura. Vranësira do të mbeten prezente të herëpërsëritshme deri në orët e pasdites dhe në mbrëmje do të kemi mot të kthjellët në pjesën më të madhe të vendit. Temperaturat minimale sot janë regjistruar në zonat malore 0 grad, në zonat e ulta 1 dhe për Bregdetin 5 grad Celsius, ndërsa në kryeqytet termometri sot regjistroi vlerën e 7 grad Celsius. Ndërsa për sa i përket temperaturave të vlerës së mesditës, sot pritet që në zonat malore temperaturat të regjistrohen deri në 13 grad Celsius, ndërsa në zonat e ulta dhe në Bregdet termometri sot nuk pritet të kalojë 17 apo 18 grad Celsius. Era do të prime drejtim nga jug perëndimi me një shpejtësi mesatare deri në 8 metra për sekond duke bërë shqetësimi në detet Adriatik dhe Jon të jetë i ullët i forcës 1 ball. Ndërkohë, Besa, sigurisht ne të falenderojmë për detajet që ke dhënë për ditën e sotme, po ne kujtojmë se do të ritakohemi së bashku ditën e hënë. Kështu që na mbetet në thonjza një vakum të asaj çfarë do të ndodhi të shtunë të diel, si duhet të përgatiten qytetarët shqiptar, si do të jenë temperatura, do kemi kohë për plazh apo jo? Atëherë, fundjava do të mbetet në të njëjtat kushte meteorologjike si dita e sotme. Moti do të jetë kryesisht i kthjellët dhe vranësira kalimtare, këto do janë kryesisht në orët e mesditës dhe në pasdite. Për sa i përket kushteve termike ditën e shtunë nuk presim luhatje të ndjeshme, por pritet të mbetemi në të njëjtat vlera, ndërsa rritje pritet të kemi ditën e diel, si në vlerat minimale ashtu dhe në vlerat e mesditës, ku termometri pritet të shkojë deri në 18 apo 19 gradë Celsius, kryesisht në zonat e ulta dhe në Bregdet. Faleminderit shumë Besa. Faleminderit juve.